Ky është Genci Xhahysa, personit që u sekuestrua nga policia e Tiranës 20.500 euro mes ditën e së martës. 37-vjeçari mbajë në vëzhgim prej kohësh, pasi në komisariatet të ndryshme të kryeqytetit shumë qytetarë kishin bërë denoncime për mashtrime me kartmonedha në prerjet 500 euro. Uniformat blu njoftuan se dhe emër në operacionit e koduan 500 për shkak të prerjes më të madhe të euros, ndërsa Xhahysa akuzohet për veprat penale, falsifikimi monedave dhe riprodhim pa drejt të veprës së tjetrit. Grupi hetimor ka dyshime se paratë falsifikuara janë prodhuar në Kosovë. Eurot e paligjshme sipas policisë së Tiranës kishin cilësi të lartë dhe identifikimi i tyre ishte i vështirë për subjektet të vogla tregtare dhe për qytetarët e thjeshtë. Burime nga policia e shtetit pohojnë për ABC News se përveç kryeqytetit, një sasi akoma më e madhe e parave të falsifikuara, kryesisht në prerje 500 dhe 100 euro, janë hedhur edhe në qytetin e Shkodrës. Edhe më herët në Tiranë janë sekuestruar kartmonedha të falsifikuara, ndërsa janë mashtruar qytetarë dhe tregtarë të vegjël.